Jemi këtyre në studio dashumiq në pjesën e dytë të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Themi mirëmëngjes gjithë atyre qytetarëve cilët sapo janë zgjuar dhe kanë filluar ta nisin ditën me Mirëmëngjes Shqipëri me Matildën dhe Florin. Sigurisht do të kemi mundësi tashmë që nëpërmjet intervistave të ndryshme të njohim edhe personazhe, por edhe të marrim informacione sa i përket një sërë problematikash. Por si fillim do të mbetemi në fakt tek personazhet. Krenarinë e shqiptarit Filip Gjeloshi për origjinën e tij e ka njohur Australia dhe bota mbarë. Në çdo nismë të tij personale dhe profesionale ai nuk nguroi për asnjë moment të ngrej lart flamurin shqiptar nga Miss Albania tek Albanian Eagle. Mendja mund t'ju shkojë tek pasarelat e modës, por bëhet fjalë në fakt për Albania Horse Racing. Do të kemi mundësi tashmë nëpërmjet një lidhje me Skype të lidhemi me Filip Gjeloshi, investitor i Albanian Horse Racing në Australi. Mirëmëngjes, mirëserdhë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, na dëgjoni? Mirëmëngjes. Zoti Gjeloshi, nëse kthehemi pas në kohë, vite më parë kur morët vendimin për të shpërngulur në Australi, si nisi gjithçka për ju? Në fillim fare, në kohën e diktaturës, vendosëm që të arradhisim nga Shqipëria dhe të për një vend më të mirë në botën kapitaliste. Edhe unë, pas me shokët e mi, u arradhisa nga Shqipëria për në Jugoslavi. Aty ku qëndru me gati një vit, dhe pastaj erdha në Australinë e Lartë. Zotë Gjeloshi, a keni një uri në fushat të ndryshme të sportit, por videt e fundit edhe më të sukseshme për ju kanë qënë në garat me kuaj. Kur jeni një uri për erë të parë me këto gara? Për erë të parë nga kuaj që këmë ardhur në Australinë, ishte diçka e jashtëzakonshme për ne, dhe unë vendosa që të ndjek sportin e kualve. Jo të ndjekte në mënyrë profesionale, po gjithë vetëm ta shofë si sport. Nga që isha kuriozitet për ta, dhe pastaj që nga viti 1992, dhe pastaj erdhi një kohë kur unë mora vendimin që të bëja diçka për Shqipërinë, të bëja diçka, ta provoja a ka mundësi të bëhet apo jo. Dhe unë e bleva kalin e parë që quhet Aristia. Me Aristin, ne fituam shumë gjëra. Fituam grupin e parë, fituam grupin e dytë, dhe fituam një jehon të madhe këtu në Australi. Kjo kupa që shifni këtu, kjo është kupa që vlen 1 milion dollar, si garë, dhe është gara e parë që është bajtë në Australi që nga viti 1000 do në thënë është 167 vjetë kupë. Nështë kjo këtu, është një kupë tjetër, është grupit e dytë, që vlenë 300.000 dollar gara, edhe kështu që pastaj, pas një suksesit të mirë në gara të kualve, vendosa që të bëjtë shka për Shqipërinë, dhe bleva kalin që quëtë Miss Albania. Ajo, për fatë mirë, doli shumë mirë, dhe i dha një hun të madhe sportit këtu në Australi dhe gjithë Shqipëris. Ajo transmitohet, programit transmitohet në 75 vendet të botës dhe Miss Albania doli me rezultatet jashtë zakonisht të mira dhe fituam shumë simpati këtu në publikun e Australis me gjerë. Ndërko, Zoti Gjeloshi, pasi ju morët iniciativën për ta krijuar dhe themeluar, po themi, pikërisht Albanian Horse Racing, si u prit nga shtetasit australian që janë dashamirës të kësi sporti, për më tepër kushojm patriotizmin të uaj? Pa dyshim se duhet të mendojmë se asë një shtetë në botë nuk i vjen mirë që të vishë një shtetë i vogël që qemi ne Shqipëria, që të vinë me një emër, sidomos me emër në shqiptarve, edhe jo të kesh një kali, po të kesh 13 kual me emër në Albania, nuk ma menja që do të apeshin mirë, dhe nuk e përte në ashtu si kur duhet. Pa dëshim nuk e thonë, por është i diskasi, nuk është e letë që të hapish diçka këtu me emër në Albania. Ka shumë shqiptarë që kanë shope, kanë dyqane, kanë restorante, por ato nuk i kanë në emër në Albanias. Ato i kanë gjithmonë në emër në grekve, në emër në italianve,
por të marrësh këtë vendim, kesh të fuqishëm dhe të futesh paret në këtë biznes, ishte një biznes shumë i zorshëm dhe shumë e vështirë. Pra kur thoni që nuk e kanë pritur mirë, kur thoni që nuk e kanë pritur mirë zoti Gjeloshi, nën kuptoni që mund të keni ndjerë kështu dhe nota racizmi apo jo? Na, nuk mund të them se nuk e shprehun se këta nuk e kanë në libra që ta shprehun për arsye të ndryshme, por nuk e kanë prit mirë për arsye se të vijësh një shtet i vogël si që jemi ne Shqipëria, në Australi dhe të krijosh një që të ishtë një kontrol me gjitha këto emrat Albania, edhe njerëzit me pyeshin përse ti don ta reklamosh vendin tonë. Pse nuk e reklamoj familjen tënde? Se këtu në Australi, shumica, edhe në gjithë botën, shumica e reklamojnë familjen e tyne, emrin e tyne. Dhe unë nuk vendosat që ta reklamoj Shqipërinë time. Dhe ndërkohë, teksa ju vendosat përmes fidave edhe pikërisht këtij paragjykimi për Shqipërinë të krijoni dhe themeloni Albanian Horse Racing, cilat janë sukseset që numëroni? Po, suksesi është, unë kam fituar ato që ke çfarë fiton më në këtë sport, a vetëm ke të fitosh para, se emrin e kam marrë, kam fituar grup 2, kam fituar grup 1, do të thotë që të gjitha ato që njerëzit kanë me vite këtu në Australi, edhe nështë edhe me shekuj, një shekull e gjysëm, o më shumë, ata nuk kanë rritë të fitojnë do të grup 1 dhe grup 2, ata janë shumë të zorshme, nuk janë të leta për të fitue. E dhe dita më dësaj, unë mendoj që shpërndava emrin e shqiptarisë kudo në përbot, edhe është me përmendimin tim është diçka që une ja këmë rritë të qëllimit. Dhe na vjen mirë në fakt, zoti Gjeloshi, nëse fokusohim pak tek planet për të ardhmen, si synoni ta zhvilloni këtë lloj sporti? Po, tani për tani, unë e këmë arrit ato qëfa unë dëshirova që në fillim të arria, por tani në dorën e shqiptarve, në qovë se shqiptarët me përkrajnë mua këtu në Australi, ne mund të bëjmë këtë ma shumë kualë. Dhe më thënë, unë dhe tani kam pasur 16 kualë gjatë 7 viteve, dhe në qovë se shqiptarët dëshirojnë të më përkrajnë mua, kjo mund të bëjmë shumë e madhe. Qartë, mirë, zoti Gjeloshi, ishte kënaqësit, ju kishim në këtë komunikim së bashku, ju urojmë suksesa në vazhdim. Faleminderit, e gjithë të mirat edhe ju. Faleminderit shumë, ditë mbarë.